Kuvendit të Kosovës. Kështu ka njoftuar kryesuesi i seancës, zoti Avni Dehari, i cili tha se nuk kanë gjetur konsensus me partitë opozitare për vazhdimin e mëtejshëm të procedurave. Nga ana e tij, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdixhiku, e quajti të padrejtë ndërprerjen e seancës konstituive të Kuvendit të Kosovës. Abdixhiku e quajti shkelje të rëndë edhe praktikë të mbrapshtë, duke shtuar se Dehari, që ka rastisur të jetë nga Vetëvendosje, veproi padrejtësisht. Ndërkaq, është prononcuar edhe deputeti i Listës Serbe Nenad Rashiq, sipas të cilit është normale që partia me më shumë vota të jetë bartëse e përgjegjësisë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiç ka thënë se nuk e ka ndryshuar vendimin për të udhëtuar në Rusi për të marrë pjesë në festën ruse të ditës së fitores në luftën e dytë botërore më 9 maj në Moskë. Në një fjalim drejtuar publikut, Vuçiç tha se do të jetë në kryeqytetin rus me një njësi të ushtrisë së Serbisë, e cila do të marrë pjesë në ceremoni. Shefja e diplomacisë së Bashkimit Evropian, Kaja Kallas, i ka paralajmëruar liderët e Ballkanit të mos marrin pjesë në paradën e ditës së fitores të Vladimir Putinit në Moskë muajin e ardhshëm. E kemi bërë shumë të qartë që nuk duam që asnjë vend kandidat i BE-së të marrë pjesë në këtë ngjarje më 9 maj në Moskë, tha Kallas, duke iu referuar kryesisht 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor që shpresojnë t'i bashkohen bllokut. Mirë, presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik tha se ai nuk ka frikë nga sanksionet e Bashkimit Evropian për shkak të vizitës së tij në Moskë më 9 maj me ftesë të liderit rus Vladimir Putin. Unë dua të jem atje në atë kohë dhe do të shkoj, tha Dodik. Ai shtoi gjithashtu se nuk ka frikë nga sanksionet e BE-së, pasi vizita e tij në Rusi do të përfshijë takimin e tij me një nga liderët më të rëndësishëm botërorë. Udhëheqësi i Republikës Srpska e quajti gjithashtu një nder të madh marrjen e një ftese nga Putin për festimin e 80 vjetorit të fitores së luftës së madhe patriotike. Dodik theksoi nevojën për të respektuar datat që lidhen me luftën antifashiste në Europë gjatë luftës së dytë botërore. Ai beson se është e nevojshme për hir të së ardhmes së kontinentit. Më herët, politika e jashtme e Bashkimit Evropian, por gjithashtu edhe Kaja Kallas njoftoi se Brukseli do t'u kërkojë përfaqësuesve të vendeve që dëshirojnë t'i bashkohen asociacionit të mos udhëtojnë në Moskë më 9 maj. Zhvillimet në Kosovë, me kënaqësi do t'i komentojmë me zotin Lulzim Veliu. Zoti Veliu, të përshëndes. Faleminderit që je me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. E prisnit një dështim tjetër të seancës konstituive të Kuvendit të Kosovës ditën e sotme? Me thënë të drejtën duke u bazuar në të gjithë situatën aktuale në gjeopolitikë, unë kam menduar se në krye të institucioneve po themi do të kemi njerëz apo me thënë për të thënë më drejt kemi votuar deputetë të cilët do të jenë përgjegjës kundrejt dhe obligimeve që dalin nga vota e qytetarëve. Mirëpo, me sa po shihet, pas dy seancave që pas dy tentativave për konstituimin e Parlamentit të Kosovës, qytetarët e Kosovës ia kanë huqur shumë me votat e tyre, pasi në krye të institucioneve do të sjellin njerëz që janë të papërgjegjshëm kundrejt situatës momentale politike, kundrejt votës dhe besimit të marrë nga qytetarët e Republikës së Kosovës. Dhe kjo e gjitha çfarë është duke ndodhur tani, Pas më tepër se dy muaj të mbajtjes së zgjedhjeve në Kosovë, nuk është asgjë tjetër, vetëm është një papërgjegjësi dhe padituri e madhe e të përzgjedhurve tanë në Kuvendin e Kosovës. Qartë. Zoti Veliu, tani, ok, edhe seanca e dytë ka dështuar. Thuhet se do të ketë një seancë të tretë. Nëse as ajo nuk funksionon, sepse të paktën deri tani nuk kemi sinjale për një zgjidhje të ngërçit. Çfarë ndodh? Do të kemi zgjedhje të reja dhe në këtë pikë në favor të kujt është? Të Vetëvendosjes, së Kurtit apo të opozitarëve, diçka e tillë? Por sipas rregullores së Kuvendit, pra kur rregullores së re që është bërë pikërisht nga Lëvizja Vetëvendosje dhe ligjit, ligji i Kuvendit pra që është miratuar në legjislaturën e fundit, i detyron të përzgjedhurit që në çdo 48 orë të vazhdojnë seancën aty ku ka mbetur deri në momentin kur arrijnë të konstituojnë parlamentin dhe të zgjidhen organet e parlamentit, duke filluar nga kryetarët dhe nënkryetarët e kuvendit. Mirëpo me sa po shifet, këtu nuk është vullneti i asnjërës e as palës tjetër, as i Lëvizjes Vetëvendosje si forca kryesore politike, por edhe si mbajtja e pushtetit aktual, pra ajo që dëshiron të vazhdojë edhe mandatin e radhës, por as edhe nga ish opozita që vazhdon që do të vazhdojë të jetë në opozitë, pra kemi një pozicionim të fortë në mes të tyre e me sa po duket, rrjedha po tregon se asnjëra e as pala tjetër nuk i kanë votat dhe një gjë të tillë kuptohet se në qoftë se nuk i kanë votat dhe nuk e arrijnë një konsenzus në mes të tyre për të krijuar një qeveri gjithëpërfshirëse që do të ishte zgjedhja më e mirë e mundshme për situatën në të cilën ndodhet Kosova, atëherë duhet të shkohet në zgjedhjet e parakohshme, që unë mendoj se Kosova nuk e ka atë luks që në situata të tilla të riorganizohemi sërish me mbajtjen e zgjedhjeve të shpejta dhe të parakohshme. Pra, nevoja gjeopolitika, zhvillimet rajonale, por edhe botërore, e kërkojnë që Kosova duhet të krijojë një qeveri gjithëpërfshirëse, një qeveri të fuqishme, e cila do të jetë e gatshme të merr çdo vendim në për çështjen e Kosovës dhe për ruajtjen e sovranitetit dhe integritetit territorial. Zoti Veliu, Kurti thotë jam krejtësisht brenda kornizave ligjore, ndërkohë opozita e sulmon duke thënë se po cënohet kushtetuta me veprimet e Kurtit, por gjithashtu edhe ministrave të tij. Tani, presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, është shprehur në një farë mënyre ka lënë të kuptohet se topi për zgjidhjen e krizës i përket opozitës. Në gjykimin tënd, ky ngërç teknikalitet, le të themi, është krejtësisht artificial apo qëndron dhe nëse qëndron, nga cila anë është e vërteta? Po, unë mendoj se me marrë në tërësi më tepër është artificial se sa që qëndron. Pasi këtu kemi nga opozita kërkohet dorëheqja e qeverisë, dorëheqja e zotit Kurti, por edhe e të gjithë ministrave të aktual të Republikës së Kosovës. Në njërën anë, pra është një rregullore apo një ligj i miratuar në legjislaturën e fundit dhe me sa po shihet nuk është pasur kujdes te ky ligj dhe ka sjellur kokëçarje qysh në zgjedhjet e para të mbajtura. Pra, zoti Kurti para dy ditësh bëri një dorëheqje të cilën ia dërgoi ish kryetarit të parlamentit, që në fakt ai tani më nuk është kryetar parlamenti, është deputet sikur të gjithë deputetët, sikur të gjithë të tjerët që e kanë fituar mandatin dhe pritet pra betimi i tyre për të marrë postin e deputetit dhe kjo ju bën një pengesë opozitës të cilët e kërkojnë që Kjo dorëheqje t'i drejtohet si e dëgjova sot pra atij që po e drejton seancën e radhës. Por sido që të jetë, janë gjëra të vogla, gjëra që nuk çojnë peshë, gjëra që nuk ndryshojnë asgjë në rrjedhën e punimeve dhe duhet tejkaluar me një takim të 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 gjitha forcave politike, mirëpo unë e mendoj se në këtë pikë faji është i përbashkët, si i pozitës ashtu edhe i opozitës. Si e thashë edhe më herët, është momenti i fundit kur ne na nevojitet një unifikim i forcave politike dhe një gjë të tillë është parë qartë se nuk është arritur. Pasi që forca kryesore, pra Lëvizja Vetëvendosje, tentoi në çdo mënyrë të krijojë qeverinë e vetme, pastaj vazhdoi peshkimin nëpër subjekte politike dhe deri në momentin kur e pa se një gjë e tillë është e pamundur, pastaj i kërkoi një takim. Një ftesë Lidhjes Demokratike të Kosovës të cilët e refuzuan, që një refuzim i tillë për mua ishte i pakuptimtë, cila është arsyeja që Lidhja Demokratike e Kosovës e refuzon një ftesë të tillë, ndërsa në anën tjetër ftesë nuk i është dërguar partisë së dytë, Partisë Demokratike të Kosovës dhe jemi në këtë situatë. Unë mendoj se zgjidhja më e mirë për të dalur nga e gjithë kjo situatë është një takim i liderëve të paktën i tri forcave politike kryesore në mënyrë që të bëjnë një marrëveshje të përbashkët për të tejkaluar situatën, për të arritur një konsensus në mes të mes tyre dhe për ta krijuar një qeveri gjithëpërfshirëse, qeveri e cila do t'i tejkalojë të gjitha problematikat që i kemi përpara pa asnjë problem. Qoftë një qeveri, qoftë nga Lëvizja Vetëvendosje me pakicat joserbe, qoftë një qeveri nga opozita po ashtu me pakicat joserbe nuk është një zgjedhje e momentit, pasi një zgjedhje e tillë do të kemi një parlament shumë të dobët, do të kemi një parlament me 62 tre deputetë dhe do të kemi dështime të vazhdueshme të seancave plenare e nuk do të kemi e në moment nuk do të kemi pra as zgjedhjen e presidentit pas një viti. Pra, do të jemi të detyruar që pas një viti të shkojmë në zgjedhje jo vetëm parlamentare, por edhe për presidentin. Po, zoti Veliu edhe diçka, duke u ndalur tek lajmi i fundit që i përket Serbisë edhe Rusisë, Aleksandër Vuçiç është i vendosur do të shkojë në festën kombëtare të Rusisë, thirrur nga Vladimir Putin, me gjithë thirrjet e Bashkimit Evropian, Kaja Kallas e fundit e paralajmëron që të mos shkojë. Nëse shkon, çfarë do të thotë kjo për Bashkimin Evropian dhe çfarë do të prodhonte diçka e tillë, duke qenë se nuk është vetëm Vuçiç, por është edhe Dodit, Dodik, siç përcolla disa minuta më parë, që do të jetë pjesë e kësaj feste. Po, Dodik, sipas rregullit, sipas ligjit, do të ishte, do të ishte dashur të ishte prapa grilave, pra se ka marrë një dënim nga gjykata në Sarajevë. Mirëpo ja që drejtësia nuk, nuk, drejtësi nuk ka dhe ai lëviz i lirë, një gjë të tillë pra ja ka mundësuar presidenti serb dhe Serbia dhe është vështirë për të thënë një gjë pasi është diçka që përsëritet e ripërsëritet, pozicionimi i Rusi, i Serbisë me me Rusinë, por edhe i presidentit Vuçiq, për të cilin po mendojmë se është një nga ata liderë serbë që është përafruar ma shumë se të gjithë të tjerët me Bashkimin Evropian, lidhjet e vjetra me Rusinë dhe atë lidhje shpirtërore që e ka me shtetin me shtetin rus, është është e vështirë për ta ndarë dhe për ta për ta për ta kthyer andej ka e ka rrugën dhe ka e i takon edhe gjeografikisht, pra Evropës. Unë mendoj se Evropa është dashur me kohë t'i ta sanksionojnë në format më të mira të mundshme e ndoshta t'ia bëjnë të pamundur që të jetë pjesë e Bashkimit Evropian dhe t'i bëhet e qartë se në qoftë se Vuçiqi dhe Serbia dojnë marrëdhënie kaq të afërta me Rusinë dhe dojnë gjithmonë të jenë pranë tyre, le të le të le të mbesin me ta dhe të mos na pengojnë në rrugën tonë për integrime të gjithë Ballkanin Perëndimor. Zoti Veliu, faleminderit shumë. Përshëndes. Përshëndetje për dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Jeni mirë, mirupafshim. Vetëm pak minuta publicitet. Rikthehemi, ndalemi tek zhvillimet në botë. Prej shumë vitesh ne punojmë me pasion dhe dëshirën për të sjellë në.